Kompania Hidrogjoni Jugor pas një pune në teren dhe pas konstatimit se ka familje që janë rrumbulluar borxhe të konsideruara, kanë marrë një aksion fal punës në teren që sot do të fillojnë me çkyqje të atyre familjeve që nuk i kryen obligimet. Bashkërisht kanë dalur kontrollorët dhe mediat bashkë me pjesëtarë të tjerë të kompanisë, por derisa ishin mediat që nga vizita që u bën atyre familjeve dhe nga bashkëbisedimi u pa se shumica këtyre familjeve u dakorduan që një pjesë të borxhit ta paguajnë, kurse ajo që ishte synim dhe prioritet që këto familje po nënshkruajnë kontratë për të kryer obligimet ndaj kompanisë. Këtë sot na ka konfirmuar edhe Fehim Balaj përgjithësisht i këtij aktiviteti, i cili tha se deri më tani mund të them se kemi gjetur mirëkuptimin e plot dhe se këta borxhin po i nënshkruajnë kontratat e tyre për kompaninë që ti paguajnë me këste. Na bar përshëndetje juve mediat, sidomos televizionit Besa, ne si kontroll e shkyqës hidrogjonit jugor, para ca dite kemi bën disa vretje, ju kemi pranu konsumatorve që kanë borxhe mbi 300 euro, i kemi njoftu që më në 3 ditë më orë me bën një pagesë dhe me hinë kontratë. Një pjesë e madhe u ka përgjigjë kësaj vretje tonë, të hidrogjonit. Sot kemi morë vendim ata që nuk kanë orë me bën kontratë dhe pagesa, i mi orë me morë vendim për shkyqe. Po dhe sot, dhe në këtë moment, ku jemi të diskutu me juve, tri rase i patëm, tri jetë kalu mirë, po bojnë pagesa, po shkojnë për kondo. Dhe sot, dhe këtë moment, mirë jemi të shku. Të qyëmi tashet e tje, në konsumator tjerë, sot dhe të përgjigjen. Nëse nuk i përgjigjen, e të bëjmë shkyqe. Zëdhënësja e kompanisë Nderona Kurta i tha se sot në këtë aksion treditor përshihet se kemi pasur një mirëkuptim me marrëveshje të mundshme me tri familje për cilat kishim vendim për shkyqje. Sot që nga mëngjesi kemi filluar me shkyqjet individuale të këtë konsumatorët borxhlin, deri tani do të thotë është gjysma e ditës, kemi pasur përkrahjen e gjithë konsumatorëve ku kanë treguar gatishmërinë e tyre, kanë bërë pagesat dhe presim që të hyjnë kontratë. Vetëm këtë mënyrë të gjithë konsumatorët do të mund të shpëtojnë shkyqjes. Përndryshe ky aksion do të vazhdojë edhe më tutje. Tani e kemi 3 ditë këtë shkyqje, aksionin e shkyqjes. Pritet edhe më tutje të vazhdohet edhe me shkyqjet tek konsumatorët të cilët refuzojnë vendosjen e ujmasëve, siç kemi pranuar edhe një vendim nga RRU-ja për shkëputjen e konsumatorëve të cilët refuzojnë vendosjen e ujmasëve, sepse tani më nuk ka faturim paushall tek asnjë konsumator. Presim që të bëjnë pagesat e tyre. Nga sa ata do të paguni një pjesë të borxhit dhe po kështu po nënshkruajnë kontratën për pagesat të mëtejme. Deri tani me pagesa është shumë mirë, gjysma e ditës po thuaj se është edhe kanë pranuar të gjithë të bëjnë pagesat, shpresojmë që edhe me tutje të mos ketë asnjë shkyqje. Po gjendja me furnizim të ujit është stabil në rajonin e Prizrenit. Në rastet të thatësirave në rajonin e Prizrenit pritet që të jetë gjendja stabile me furnizim të ujit, duke u mbështetur në strategjinë emergjente për thatësira që kemi ne si lloj rregullore në hidroregjion. Pritet që të jetë gjendja stabile me furnizim të ujit tek të gjithë konsumatorët e Prizrenit. Nga puna në teren, u pa se inspektorët të terenit me mirëkuptim arrinin të kenë sukses evidente që mos të vijë drejt tek shkyqja e këtyre. Prandaj, zëdhënësja Nderona Kurta i apelon tek të gjithë ato familje që sa më parë të nënshkruajnë kontratat e pagesave me këste dhe të paguajnë për faturat të harxhura, duke theksuar se Hidrogjoni Jugor tashmë ka obligim që edhe në këto ditë me vap për banorët të siguroj ujë të pishëm.